Tu pars très tôt le matin au travail, c'est ça? Oui. Bien. Et tu rentres très très tard, c'est ça? Ouais, c'est ça. Est-ce que tu as pu regarder les vidéos que je vous ai envoyées? Oui, j'ai regardé hier soir. Ouais, très bien. Est-ce que Ouais, tu les as aimés? non. Non? Non. Alors, très bien. Donc, nous, ce soir, Merci. nous allons réviser un peu pour voir qui a vraiment appris à la maison et qui n'a pas. Donc, on va faire une petite distinction entre les bons et les mauvais. Tu vois? Ou bien les forts et les faibles. Tu me comprends? Vous me comprenez déjà? Donc, ce qu'on va faire ce soir, par cette révision que vous voyez, hein, que j'ai partagée avec vous, vous allez travailler tous et toutes. Oui. Après, c'est moi qui va voir qui est le plus paresseux et qui est Oui. le plus courageux, tu vois? Alors, Merci, merci. je vais vous expliquer un peu en albanais, comme c'est le niveau A1, donc on ne va pas parler qu'en français, tu vois? Éteins ton micro, s'il te plaît. Dans le microphone, madame. Mir, je connecte. Ok, mais un titre, je vais passer votre commande. Ne de porosi. Ah, c'est poroset. Porosi, commande, internet. Pour donner mon blé d'ishka, faites passer votre commande. Pas une éduquée blé d'ishka. Faites bœil pour le sim. Mir. Faites-vous chercher des vêtements pour votre sœur. Yukulkoni roba per motren tuai. Elle n'aime pas les pantalons. Aya nous qui donne, c'est nous qui pelchen pantalonat. Elle n'aime pas la couleur rouge. Aya nous qui donne. Passé, commande de trois articles. Cette processus n'est tri articles. C'est tri product. Quatre non taquimité quantité. Nom de l'article, amri product. Couleur, taille, référence au nombre. Taille, quantité, ça sia, prix à l'unité en euros. Prochimé, total, n'a Mais, kto montez jane disaprei, pravatem tishanane, durat, cela te pelchane, pochamol chemise, misha, yukto shanane, duren. Tu referenze, ma sin fora dane, sa zupa, edhe qmimin, sa kushtan. Pastaj, shikoni qa du të këni ndëni. Këtu e shënani. Me duket, je trouve que, ka kuptimi me duket që. Për shambull, xhamperi i bardhë është shumë i ngrohtë, ose shumë i mirë. E shënani një fjali. Zhem, e shënoni një fjali nga këtu që e keni bërë këtu. La taille, për shembull, madhësia e këmishës është një numër, 40. Edhe çmimin. Pra secili lut punon për vete,
lexjet disa produkte ngjyrat. Është mirë ta bëni edhe ju këtë tabelë në fletore, për shkak se kur shkoni më bleni artikull, e dini cilat janë të gjitha çka duhen, cilat janë veçoritë, karakteristikat, edhe e shihni më njëherë. Pra pastaj ju bjen në ndërmend, për shembull doni të flisni për mallësinë, thotë taj, edhe la taille, hein, de la chemise rouge. Et combien? Sa është pra mallësia e këmishës së kuqe? Mirë, kështu se cili krijon pra fjalinë në vete, këtë detyrë do t'ju lëm pra të punoni 5 minuta se cili. Edhe pastaj do t'i lexoni fjali, këtu 4 fjali, je trouve que j'aime la taille le prix. Tout est clair pour tout le monde? Gjithçka është qartë për të gjithë? Professeur. Orla. Pon tash që të bëjë, se nuk jam në shpi për momentin. Se kanë nalur me një vend në rrugë edhe nuk jam në shpi. Shënojnë telefon në Viber timin. Ok. Tasha duhet me pjecu tabelën e dyta, veç mi shkru direkt fjalit të treta. Po njerë zjedhni, pas ta i shënani. Po nuk pisha ato që të regojnë prej t-shirt lartë, ato të dyat nuk pisha. Ok, faleminderit.
Mirëmbrëma. Po, mirëmbrëma, Drilan. Na falni për vonesën. Jo, s'ka problem. Ta bëj një pyetje. Vëshurna. Kur hin në klas, po. Për shembull fizikisht. Edhe po. Nxënësa për shembull nxënësa të tjerë kanë mësuar edhe janë përgatitur do të thotë për të mësuar ato të cilat ja ka të mësuesi. A duhet të kërkosh të sërim nga mësuesi? Apo nga nxënës, se çfarë duke bërë? Nga mësuesi, po nuk fal kja kërkosh, si ti ta aje, që ta thash më Roma. Ja, në kontë të bunu. Dë gjamë, dërgan këtu, jemi duke bërë ushtrime. Po. Shikoj, kemi këtu, explikim vë, trua, shua. Po. A ke përshëndetje? Bukur, më stani. Po, kam dhe e djallit se s'kesh kësajde. A mund të me pyet për diçka? Ja. Hopi profa di kanë. A dhe nëmë cikur në i kash, qajna të bo? Po, arsimtari tha, këtë tabelin me pjetësu, me i pjetësu me këto si me thëmë preferincat e tua, edhe më ndi të kjo e treta, janë këto si katër fjali që do të me i vazhdu në bas të asaj që e ke vën tabelë. Këtë tabelë nalë që dhe thot, a do të me bo me preferincat që dhe kam lëcu me më nalë ta si pas jo, vëgat një? Si pas dëshirës, më kësha thënë dështë ta mos me pjetësu se s'ke si me i ti. Bani jo vish këto, dëgjom, se këto të të eksplike vë të kua shua. Spjegani ose sharani tri zgjedhjet e juaja. Pa. Pra jo mëni me zgjedhë në gjyren, në zgjedhë në shmimin, për shambon, sasin, edhe mansin, tani thu, ilan, zhë të huvë kë, me duket, kimi thonë, me duket se, e për këthen kështu, edhe e shkruan fjalin, me duket për shembull që këmisha e bardhë është pak e madhe. Kështu, mund të jetë fjalia. Për shembull, unë të bëj një, je trouve que la chemise blanche est un peu grande. Mirë, kjo një fjali kështu për mi orientu pak. Pastaj aty të zhem, mundi më shkruaj sipas dëshire. A ka dikush që i ka kry? Ne po. Lexoj. Je trouve que le pull noir est joli. J'aime le pantalon vert. La taille de le blouson rouge est 36. Le prix de la chemise blanche est 32 euros.
Mirë, tash të bëjmë ty pyetje. A do të më thonë pont të alon vech ta vech? Vech, po, e kam shkruar, e shqiptova ta bëm. Mirë, tash, a do të më thonë dë le bluzon, a dy bluzon? Se zbën që ke thonë ti? Dë le bluzon, që ke shkru ti? Veç, a do të më thonë dy është përgjinin mashkullor, a? Po, bëjet e ata, unë të spjegat e ma vonë, po ashtu më se bëjnjë. Ta bëje dy. Edhe fjalinë e tretë të lexo. Edhe një herë. Fundit. A të fundit le prix de la chemise blanche €32. Shumë mirë. Le prix de la chemise blanche est €32. Bok. Dikush tjetër? Arsimdar, e pata një pyetje, a mundem? Pa tjetër lëri, por do? Për madhësi, kështu për me thënë madhësia e mesme, medium, si shkruhet në frëngjësht? Moyenne. Që pjoshën e në grupë, qatë. Së dhe? Falim dirit. Moyenne e mesme. Moyen i mesme. Apo kjo dy ose dë la, dhe më thënë si kur e. Diçka e dikut. A mundë me lexu? Mirë, a do në të shkurs tjetër të lezaj? U shkoj me rranë. Vazhdo liri? Në regull, së të kërku valë më herët. Je trouve que le pull gris... Vetëm lezo mirë. Je trouve que... Ah, ok. Je trouve que le pull gris est très joli. J'aime la chemise blanche. La taille de la chemise est moyenne. Le prix du genre est 50 euros.
du djinn. C'est ça que tu veux dire, du djinn. Le djinn, ça va pas? Bon. Mir, du coup, je t'attends. Je trouve que jeans blanche il est très belle. Yo blanche. Je... Blanc. J'aime les blousons bleus. Ouais. Le prix des pantalons, il est très cher. Le prix du pantalon. Du pantalon. La taille 40, c'est bon pour moi. Peut-être c'est bon pour moi. La taille 40, ça me va, ou bien c'est bon pour moi. C'est ça? Ça me va. Ouais, ça me va. Le prix, elle est bon, hein? C'est oui. Le prix, oui, il est très cher, le prix du pantalon. Ouais. Claudiane? Tu es là, Claudiane? Membrama, Jitha, membrama, professeur. Membrama, Claudiane. Je suis comme membrama. Je trouve que une poule noire. Bien. Dala, à deux mots, un pull à une pull. Un. Je trouve. Charles de Jemathan? Je trouve une poule noire. Po çfarë kuptimi ke dash të japësh në shqip? Po, si. Në kuptim do të them gjeta një bluzë të zezë, diçka e tillë. Apo jo. Mirë, po kjo nuk e ka kuptimin e kam gjetur, a din se ajo do të ishte ku akryer. Kjo është e ka kuptimin sikur në shqip që themi më duket. A më duket, aha. Mund të themi kështu, me le pull noir est joli. Qartë? Po, qartë. Ose është i madhë, ose e gëron. Tjetra? Tjetra... Kam këtë tjetra në la taj de la pyl larës. La taj de la pyl larës, shumë e djash. Du pyl larës. E larës. Më thëmë të me bëti me dy. Tjetër? Tjetra la prise du pull 42. Le prix du pull est 42 et tout 42 euros. 42 euros. Ah, t'as eu un peu. Ose se vetëm tu 42. Tjetra, ke shku diçka? Jo, s'kam shku diçka tjetër. Dhe të janë? Mirë. Alban? Në provikëm bëhe shkurtimesh, për shumë këtë zhe truve kë këm bëhe le pantolon. Zhem le pantolon noir. Edhe kumbo qmimin edhe malsin. Apo dhe gjo, no? Apo dhe gjo, Shalbani?
Thashë e këmë bove shkërt të zhe truve këj le pantolon e këmë bo. Zhem le pantolon noir edhe të masia dhe të qmimi këmë bove shme numëra. Alban nuk të dëgjoha më bada të sem qiti sistemi të shka. Okay, edhe një... Po, Lataj edhe Lukri, se nuk dëgjoha. Po, që të dytë para që le kumë bada, dhe Lataj le kumë bada vesh, vesh me numra. Mirë. Ervan, ti? Oui. Njësë se kom plëcu, vesh po vazhdoj. Je trevu que t-shirt gris est magnifique. C'est bon, je trouve. J'aime la chemise bleue avec la taille L. C'est comme je trouve. C'est plus bon. Voilà, tu as mis le fond, le prix n'est pas cher. Le prix. Tu as la chemise. Edhe te para thuj lë. Lë t-shirt, pa lë zban. Ah, këtë lë t-shirt. Drilan? Po, po. Je trouvais que la chemise marron, c'est petit. Et petite. Edhe një, petite. Et petite. C'est pas snabo, po se le zurez. Mirë, tjetra. Un t-shirt noir. La taille du blouson est large. Le prix du pantalon est 100 euros. Je mire. Le prix du pantalon est 100 euros. Kurs ka lezo? Rime. Rime. Pull bleu. Je trouve que le pull est petit. J'aime le pull bleu. La taille est petite. Le prix est 10,32. 32,32. Mirë, te para më thuj petit, petit, a ke femërore? Jo, jo, maskullore. Ah, petit. Mirë, petit, më thuj petit, pra të jetë petit. Edhe ta shënova ngjyrën e katërt me përvecu shqiptimin, rin. Pra, më thonë blë. Ha? Blë. Okay. Edhe numrat më mësu. Roland? Profesor, se kam kuptu shumë pak që kam kuptu, se kam kuptu shumë. Mirë. Kja fillojme edhe njërë nga fillimi, Roland. A do të pradanin të tjerë? Ma boni halat të gjitha. Ja, më stanin. Vetëm... Ok, faleminderit. Pamrak, vetëm bëju më i fokusuar. Kur s'kupton, pyetom, s'është problem. Jo, po, sonde që kanë hyrë për hetë pare. Ke manguar këtë gjatë, që përpiqu të ishë në... Se... Mirë, shikoni tash, do të punojmë në nishën edhe në dyshën, se këtë përsëritje po bëjmë me qëllim për ta parë se kush ka përsërit dhe kush s'ka përsërit. Se jemi afër kapitullit 3, dhe në qofë se përsëris në mirë kapitullin e 2, i 3 i pasaj bët ma komplekse dhe kom edhe me probleme dhe ju. Të fjallia përthet, me ti, la frazë pluriel. Fjallit që ishini kini mi vendosë në shumës, tu ishë në anin në shumës.
dhe ty a une sœur, ti ke më thonë, ju keni motra, për shembull kjo kthehet shumë. Edhe e dyta keni me plëcu, pra më ngon fjala, dhe ju keni me plëcu këtë tabelën kjo la gri. Vous devez compléter. Tout d'abord, vous devez trouver le mot mystérieux. Ta gjeni fjallën mysteriosa. Ata që kanë bërë përsëritje kanë letë ta gjeni. Edhe shënën e këtë. Mirë, këtu janë dyja që do punojmë në këtu dyja. Kjo që një, pra, ku të ndalët kjo, kjo që një menjerë. Kjo dërgoj edhe në Viber, se pesha edhe një minutë ndalët. Po, a me bërë edhe të parën? Parën edhe dytën, me duke punuar, a? Okej. Okay.